Të nderuar deputetë, Zoti Kryetar, Të nderuar bashkëqytetarë të Lezhës, të Mirditës dhe të Kurbinit, që këto ditë jeni përballur jo vetëm me fuqinë e natyrës, por edhe me dobësinë, papërgjegjshmërinë, zgërdhirjet e një shteti në gjunjë dhe të një pushteti pa shqisa. Ajo që ndodhi me përmbytjet e ditëve të fundit nuk është as surprizë, as fatkeqësi e pashmangshme, është një fatkeqësi e stimuluar. Ajo është pasqyrë e qartë e korrupsionit dhe e dështimit të pushtetit lokal dhe pushtetit qendror. Një histori e përsëritur kjo, ku qytetarët vuajnë, ndërsa përgjegjësit fshihen pas premtimeve boshe, lekëve të zhvatura dhe kamerave të propagandës. Ne e dimë, përmbytjet në Spitën, në Zejmen, në Barbulluj, në Rrilë, në Tale, në Torovicë, në Zadrimë, në Milot, në Mamurras, në Zhejë, në Fushë Kuqe e më gjerë nuk erdhën papritur, as mungesa e dritave dhe pasojat e tyre të shumta, fytyra e çdo stine, nuk erdhën papritur. Ndodhi ajo që gjithmonë ndodh kur pushteti nuk investon, por merr; kur nuk mirëmban, por mbulon; kur nuk dëgjon, por flet; kur nuk vlerëson rrezikun, por e vesh atë me një premtim të ri. Mijëra hektarë u zhdukën nën ujë të kripur, po kaq shtëpi, kultura bujqësore, biznese dhe familje u përballën vetëm me dëme, pa asnjë plan dhe pa asnjë reagim serioz nga ata që duhet të jenë të parët në terren. Në Lezhë nuk ka pushtet lokal, nuk ka Ministri Bujqësie, nuk ka Ministri Mbrojtjeje dhe nuk ka as emergjenca civile. Argjinaturat janë të amortizuara prej vitesh, çarjet i ndiejnë të gjithë banorët, përveç atyre që merren me propagandë. Ndërsa një e çarë u mbyll me duartrokitje para kamerave, një tjetër u hap sërish vetëm 24 orë më pas, duke vënë në alarm banorët e bregut të Matit. Ka zëra, ka diskutime publike dhe shqetësime të ngritura nga komuniteti mbi abuzime dhe devijime të mundshme për interesa ndërtimorë, shqetësime që meritojnë transparencë dhe hetim, jo heshtje. Në vend të tyre, nuk është habi të shohim ndonjë leje ndërtimi për taksidarët e votës së lirë. Hidrovorët, ashtu si argjinaturat, janë lënë në mëshirë të fatit. Hidrovori i Talës mbeti pa energji pikërisht kur duhej më shumë se kurrë, ndërsa ai i Balldrenit është premtuar për vite me radhë, por vetëm premtimi është ndërtuar, hidrovori ka mbetur në letër, retorika këto që përsëriten sa herë bie shi. Në fakt, premtimet bien si shi, e shiun s'e ndalin kurrë dhe ai sillet sipas qejfit. E njëjta histori në Mirditë, ku reshjet shkaktuan dëme në rrugë, ura, duke e lënë vetëm bashkinë e drejtuar nga Albert Mëlyshi. Po kaq në grykëderdhjen e Drinit, tonelata mbetjesh kërcënojnë turizmin dhe faunën, ndërsa pushteti kërcënon me gjuhën çekiç qytetarët që të mos flasin dhe, sapo mbaron kjo, kthen kokën në anën tjetër. Në vend të një reagimi shtetëror, në vend të garancive dhe zhdëmtimeve, qytetarët morën vetëm disa pako ushqimore të shpërndara pjesërisht, një trajtim minimal, fyes, i padinjitet e krejt i pamjaftueshëm për njerëz që humbasin gjithçka. Nuk ka vlerësim dëmesh, nuk ka dëmshpërblime, nuk ka plan menaxhimi, nuk ka mbajtje përgjegjësie. Madje edhe zjarri i Shëngjinit, një tjetër tragjedi e pakthyeshme, e cila mbeti pa përgjigje, pa autor, pa transparencë, me një vragë përzhitjeje mbi kurorën e pishave që pret të mbulohet nga ndërtimet, të cilat po përdhunojnë natyrën dhe mbushin xhepat e klientëve të qeverisë. E gjitha kjo tregon një fakt të thjeshtë: kur pushteti ndërton propagandë, kur njerëzit e tij e zhvasin, qytetarët mbyten nga pasojat. Kur pritat fizike e morale i thyen babëzia, ata i merr përpara uji, i djeg zjarri dhe i than tymi. Kur gramafonët pa shirit. Flasin për miliarda, ne shohim argjinatura të çara, toka të përmbytura, lumenj të gërryer, kanale të bllokuara. Kur pushteti ngre gishtin drejt qiellit dhe fajëson motin, pasojat bien mbi tokë si rrufe, mbi njerëzit që punojnë, që paguajnë taksa, që meritojnë siguri dhe investime reale. Sot nuk jemi në këtë seancë vetëm për të përshkruar dëmet. Jemi këtu për të folur, për të ngritur zërin e një komuniteti që nuk e meriton më të trajtohet si tokë e askujt, por njëkohësisht edhe për të varur në murin e paturpësisë portretin e atyre që i lanë vetëm. Jemi këtu për të thënë qartë se Lezha, Mirdita dhe Kurbini nuk kanë nevojë për rrena para kamerave, por për veprime në terren, për një shtet që nuk i trajton si të njerkës, për një pushtet që nuk i ndëshkon për qëndresën politike, për një qeveri dhe Kryeministër që jetojnë në vendin e tyre jo si turistë, por si të tillë. Ata duhet të zbresin në tokë, mes tyre, dhe të mos i shohin më nga qielli apo kryeqytetet e botës. Përfundojeni fjalinë. Faleminderit për tolerancën!